Një tjetër hapësirë dedikuar artit pritet të shtohet kryeqytetit. Parku i Artit, një dedikim ndaj politikanit dhe intelektualit me origjinë shqiptare, Antonio Gramsci, vjen si një projekt i cili do të rivitalizojë zonën përreth ndërtesës së ish kinostudios, duke e kthyer atë në një hapësirë ekspozimi për veprat e artistëve të rinj. Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro tha se zona ish kinostudios do të shndërrohet në një hapësirë dedikuar artit. Është një projekt që ka nisur qysh herët në fillim të 2015-s, kur Ministria e Kulturës u vendos në mjediset e ish kinostudios, dhe ku ne në fakt nuk e konsideruam këtë transferim, le ta quajmë vetëm si një transferim të administratës, por e konsideruam të hapësirë si një hapësirë e cila duhet rifunksionalizuar në funksion të asaj që ka dhe historinë, vend arti dhe kulture. Artisti italian Alfredo Pirri, i njohur në arenën ndërkombëtare në fushën e pikturës, skulpturës, arkitekturës dhe instalacionit, foli rreth idesë së tij lidhur me këtë projekt. Preso da una poesia di Antonio Gramsci. Konkretisht, ideja ime është të bëm një vepër dedikuar Antonio Gramsci, si është një pikë takimi mes një projekti artistik dhe një projekti naturalist që nis nga rishikimi i ambienteve brenda Ministrisë së Kulturës, duke mos e parë më thjesht si një kopësh, por duke bërë një ndërthurje mes natyrës, artit dhe historisë. Në këtë hapësirë, pritet të përfshihet dhe një instalacion simbolik të cilit zëfill në shpresën e Gramshit për të dalë nga burgu dhe për të qenë i lirë. Në shtator të këtij viti, pritet të fillojë organizimi dhe ndarja e grupeve të punës, ndërkohë që nuk ka ende një shifër konkrete se sa mund të kushtojë ky projekt.